Le të shkojmë menjëherë në Shkodër, aty po, kemi dhe Simon Shkreli. Po, shkojmë në Shkodër, në fakt, shkojmë tek Simon Shkreli. Simon, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Janë hapur gjitha qendrat e votimit, si është situata në Shkodër? Meqense keni dhe ambasadorin amerikan sot aty. Po pra, na kanë dritë dielli. Shkodran, nuk i lë dot. Si pa da përshkën të cipët qetë të në qytetin e Shkodrën, por dhe në zonat tjera, pas informacionet të para, realit të dëvore kanë shkollë qërinë atë në përshme, në qëta. Qëtëra të votimin nga qytet, qargu i Shkodrën ka 411 qëndra votimit, të ndara në 8 këzazë, ndërkohë që nuk ka pasur, nuk janë raportuar problemet deri në momentin që ne flasim, gjithë qendrat e votimit janë hapur në orën 7, nuk shihet një fluks i madh, paktën këtu ku ndodhem unë tek teatri Migjeni, në cilën janë 3 qendra votimi me rreth 2078 votues, nuk ka një fluks të lartë të pjesëmarrjes në këtë moment në orën 7 votuesve, cila ndoshta pritet pak më vonë. Për kuriozitet edhe të shikuesve, po japim disa shifra për qarkun e Shkodrës. Qarku i Shkodrës është i ndarë në 8 këzazë, në zonat administrimit zgjedhor me 272.000 votues, 272.078 votues, janë 411 qendra votimi, të cilët votojnë për të zgjedhur 11 mandatet e deputetëve për në qarkun e Shkodrës. Në Malsi të Madhe, në zazën numër 1 në Malsi të Madhe, janë 72 qendra votues me 45.307 votues, në zazën numër 2 që përfshin Bashkinë e Shkodrës, janë 109 qendra votimi me 72.000 votues, në zazën numër 3 po Bashkia e Shkodrës janë 48 qendra votimi me 32.587 votues, në zën numër 4 sërish në Bashkinë e Shkodrës janë 46 qendra votimi me nërkohë në zën numër 5 që përfshin janë rreth 31.000 votues, në zën numër 5 që përfshin Bashkinë e Vaut të Dejës janë 47 qendra votimi me 31.018 votues, në më falni 19.313 votues me 65 me 53 qendra votimi, shpërndara në 5 si vendore, njësi administrative të Bashkisë së Vaut të Dejës, në zonën numër 7 që përfshin Bashkinë e Pukës janë 20 qendra votimi me 11.829 votues, në Bashkinë Fushas janë 16 zonë numër 8, pra Bashkia Fusharës janë 16 qendra votimi me 8.686 votues. Vetëm Bashkia Shkodrës ka rreth 166.983 votues me 250 qendra votimi. Okay, në rregull, edhe një pyetje të fundit, Simon, sepse do të komunikojmë për gjatë gjithë ditës, çfarë ndodhi mbrëmë Shkodrë, ka patur një shpërthim në një biznes gjatë natës në Shkodër, Tritol, cilat ishin pasojat, arsyet, kënë ndonjë ndjeni? Informacione? Po, s'kam mbrëm vetë në teren edhe të mbar vetë. Po, e janë të vëgla materiale, në një biznes jo shumë largë nga këtu, nga teatri Migjeni, Keli Edin mjaft mirë, duke qenë se ka qenë edhe studenti i Shkodrës dhe në afërsi të Sahatit. Në Lagjevoj Okushe, po jo? Afër institutit, pra në afërsi të institutit të Shkodrës, nuk ka pasur probleme të tjera përveç dhe materiale, po hetohet, bëhet fjalë që si pas të dhënave të para nga policia, një automjet në kalim e sipër ka hedhë një sasi lëndë plase, cila ka shpërthyer duke shkaktuar këto dëmet materiale. Nuk dihet më gjatë, nuk dihet arsyet që kanë çuar deri tek hedhja kësaj lëndë plase te ky biznes në Shkodër që merret me shitjen e elektroshtëpiave. Faleminderit Simon, falenderoj, do të lidhemi përgjatë ditës padyshim për të raportuar për gjithë situatën e votimit.